Jezusi ka thënë, po ju jap një udhërim të ri, të doni njëri tjetrin, sikur se unë ju kam dashur, ashtu edhe ju të doni njëri tjetrin. Prej kësaj, do të njohin të gjithë që jeni dishepët e mi, nëse keni dashuri për njëri tjetrin. Gjoni 13:34-35. Jezusi ka thënë, prej kësaj, prej këtë dashuri që ne kemi për njëri tjetrin, kur ne duam të tjerët, ashtu si Jezusi na ka dashur neve, prej kësaj, të gjithë do të na njohin që ne jemi dishepët e Jezusit. Nëse, sepse, kemi dashuri për njëri tjetrin. Dashuria është shumë e fuqishme. Dashuria që ne kemi për njëri tjetrin është jashtëzakonisht e fuqishme, në që ose të gjithë pa përjashtim do të na njohin që ne jemi dishepët e Jezusit nëse ne kemi dashuri për njëri tjetrin. Kjo udhërim nuk është që anullon udhërimet të tjera të Jezusit. Për shembull, Jezusi ka thënë, dilni në mbar botën dhe i predikoni ungjillin çdo krijesë. Marku 16:15. Shkoni pra dhe bëni dishepët nga të gjithë popujt. Mateu 28:19. Këto nuk janë anulluar. Ne duhet të shkojmë. Ne duhet të dalim, të predikojmë. Por shto e që ne jemi me njërësit, ne kemi këtë mundësi. Por mënyrën që të gjithë do të njohin që ne jemi të shepët e Jezusit, është në përmjet dashuria, dashuria agape që ne kemi për njëri tjetëri. Unë mendoj që ne kemi nevoj të lutemi. Ju lutemi, ju përgjigjeni vetë fjallës, sepse mos harro, e di që nga një unë mësoj një qikë, por zemra ime është për ju të keni një takim balë për balë me Zotin në përmjet fjallës e ti. Prandaj, pse mos për ju të përgjigjeni fjallës e Zotit sot në lutje? Halleluja. Ju mund të vazhdoni të lutuni. Ju bekoj.